jemi në kushtet kur krahasimi me ku ishim është fare i qartë. Nga ana tjetër, i detyrohem të gjithë shqiptarëve edhe një herë një shpjegim pse parashikimi ynë nuk u realizua. Dhe ka një sër faktorësh që do t'i rendis, të cilët nuk kanë lidhje as me qeverinë shqiptare, as me administrimin e tatimeve dhe doganave. Spari, rënja e çmimit karburanteve në bursat ndërkombëtare. Kjo gjë ndodhi gjatë këtij viti dhe askush nuk mund ngarkoj me përgjegjësi qeverinë apo shumicën qeverisë së këtu në parlament që nuk parashikoi një rënje në bursë të çmimit karburanteve. Rënja e të ardhurave nga renta dhe të ardhurat nga tatimi vlerështuar për importin e karburantit dhe gazit të lëngët patën një efekt mbi parashikimin ton prej 42 milion dollarësh.